Safet Gërxhaliu, ekspert, njohë shumë e mirë i çështjeve ekonomike në Kosovë, ndemi një bisedë. Zoti Gërxhaliu, faleminderit shumë për kohën. Djesë për vonesën, do duhet ta kishim zhvilluar komunikimin tonë shumë më herët, megjithatë oraret edhe nga samiti kanë kapërcyer njëra tjetrën, kështu që i bëjmë tani një bilanc. Mirë se vini. Knaci, pa me përfetën. Zoti Gërxhaliu, Open Balkan, procesi Berlinit, mbi vendosje njëra tjetrës, kanë përfituar shtetet që kanë qënë pjese Balkanit e hapur, po shkojnë drejt procesit të Berlinit edhe më të përgatitura se tre vëndet e tjera që nuk ju bashkuan kur, apo jo, sot jemi të gjithë në nivel të barabartë për bal bëhes? Në rëmë parë, besoj që është një ditë e madhe, jo të për Shqiprinë, po për Balkanit Perëndimor, se të kejnë për e parë, po ka të rojtë jashtë kuptivit dhe vërosën në kjetë Tirana, dhe të të lërë kërnavit dhe nga kënoje, për në me që kërfarë të në të të zotë. Në të dy të duhet të to që nga parë të në mërë në mështë në që në procesë të poteme të pasë të ekonomike të anëzimë dhe kompansion politikë, dhe të të një besoj që ne duhet të pjemë të orientuar. Për këndje, zoti Gërxhaliu, kemi pak probleme në komunikime, të nëtojmë edhe njëherë lidhje në mënyrë që t'jemi edhe të qartë të kësa komunikojmë me zotin Gërxhaliu për termat ekonomik dhe të ardhmen, ekonomike të gjitha vëndeve, e kemi në regullë në këto momente, po? E të nëtojmë dhe njëherë, zoti Gërxhaliu? Unë pojmë të gjithë farë mirë. Të gjithë shumë mirë, e qartë. Po, është e vërtetë që për Shqipërinë është një ditë e madhe, po edhe për Ballkanin Perëndimor. Në anën tjetër nuk duhet gjithmonë proceset të shqipon vetëm nga dimensioni politik, po duhet të mendohet në dimensioni ekonomik. Dhe definitivisht që nga viti 1999 deri sot në vitin 2023 ka pas iniciativa të shumta regionale, qoftë duke luar nga pas në stabilitetin, vizin të vazhjën konsul dhe shumë iniciativa tjera të cilat kanë ndërtu, por dhe sot procesi i Berlinit ka kriju një momentum të ri në Ballkanin Perëndimor, një momentum që së pari në si politike, së pari në si geostrategike, së pari në si geostrategike, së pari në si ekonomike, edhe pasi si pasë të vetë që të kishë politike, ka e potencial financiar, apo në në pasë të vitetë të vetë të jetë një vetë të shkuar. Në këtë e të një dhe shpoj që tentativa të kalorë të nga procesi dhe një, në të mbalkan, nga të të mbalkan, në procesi në dërgjimit të së kronologi, e cilë atë të sonda parën të rindimor të dhe e përmi të vetë sot është një datë mëve, një datë e cila dhe të gjithë në shkërën një vetë, e kërë e dhe të krasim në shkërën një vetë, dhe ka gjithë vetë në falë në politikë, dhe jo në atë kërticizme e negativizme në kërticikorë në shkërën një vetë të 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 ka të gjithë një rëstim nga Berlini, Gjena, Parigi, Kriesa, Polonia, Britania Marë, Bulgaria, jatë një vetë shkuar, dhe pasi që në këtë rëstim ka pasë miliarde investime të të një trafikur dhe një strategi të rejtë ka të dhe në konflikti e të një vetë shkuar proces të dhe një, dhe në këtë rëstim dhe që të kontaktur të të dhe një